Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Sara Berisha vazhdon të jetë një nga blogeret e preferuara shqiptare. Bukuroshja Bjonde është mjaft aktive në rrjetet sociale ku poston imazhe të ndryshme nga përditshmëria e saj. Së fundmi ajo ka mahnitur fansat me paraqitjen e fundit ku është shfaqur elegante, derisa ka theksuar linja trupore me fustanin e ngushtë. Berisha pranoi mira pëlqimet dhe komentet të shumta për këtë look të fundit.